radhë që po e mbanin ndaj krerëve të ushtrisë qërimtare të Kosovës, a mendoni se kjo është e fundit para lirimit të tyre? Në realitet kjo është protesta e 4, po është e 3 gjithë popullore, sepse është majtë edhe një protestë jo në emrin tim, kur është dënu Cali. Të thonë, nëse llogarisën edhe atë është protesta e 4, dhe uroj që tjetë protesta e fundit dhe t'i kemi në Kosovë liderët e ushtrisë qërimtare të Kosovës, por nëse nuk është e fundit, uroj që të shohim sa më shpejt gjithandej në për sheshet e Evropës, duke mbrojt lirin tonë, duke mbrojt të drejtën tonë për të jetuar thjesht. A mendoni se kjo protestë mbar kombëtare do të hinë në veshin e ndërkombëtarëve? Padyshim që çdo lëvizje në këtë drejtim, kudo që mbahet një protestë, qoftë në Prishtinë, qoftë në Tiranë, Berlin, Bruksel, Hag, patjetër që do të dëgjohet zani jonë, por megjithatë ne duhet të jemi këmbgulës në kërkesat tona për drejtësi dhe lirimin sa më të shpejt liderëve tanë.